Ishte një mbrëmje e butë, kur dielli po zbriste ngadalë pas maleve të largëta, duke lënë pas vetes një shirit të artë që shkëlqente mbi qiellin e pastruar nga shiu i mëngjesit. Ajri ishte i freskët, i mbushur me erën e barit të lagur dhe të luleve të vogla të bardha që rriteshin buzë rrugës së ngushtë prej guri. Çdo frymarrje ishte si një gëllënq ujë të ftohtë nga një burim mali, e pastër, e qetë dhe plot jetë. Nëpër atë rrugë të ngushtë, midis dy mureve të vjetër guri të mbuluara me mushk të gjelbër, ecte ngadalë një njeri i vetëm. Hapat e tij binin lehtë mbi gurin e sheshuar nga vitet, dhe çdo hap dukej sikur e çonte më thellë brenda një bote tjetër, një botë ku koha ndalonte, ku zhurmat e ditës largoheshin si rreth pas erës. Rreth tij, pemët e vjetra dëftonin praninë e tyre me heshtje madhështore, degët e tyre të gjata duke u palosur mbi rrugë si krahët e një shtëpie që pranon mysafirin e lodhur. Emri i tij ishte Elton dhe kishte ardhur këtu jo nga nevoja, por nga një dëshirë e thellë që kishte fjetur brenda tij për shumë kohë, dëshira për të gjetur qetësinë. Qyteti ku kishte jetuar ishte plot zhurmë dhe nxitim, plot ekrane ndezur gjatë natës dhe mendime që nuk qetësoheshin kurrë. Por sot kishte lënë pas të gjitha ato, kishte vënë çantën e lehtë në shpinë dhe kishte nisur të ecë drejt maleve, drejt pyllit, drejt heshtjes. Pema e parë e madhe që takoi ishte një bred i vjetër, trungut i së cilit ishte aq i gjerë sa nuk mund ta përqafonte dot me të dy krahët. Lëvorja e tij e errët ishte e vrazhtë nën gishta, e mbushur me rrudha dhe brazda si fytyra e një plaku të urtë. Nga degët e larta binte her pas here ndonjë arr pishe, dhe tingulli i saj kur prekte tokën e butë ishte i vetmi tingull që dëgjohej nëpër pyllin e qetë. Eltoni u ndal pak pranë atij bredi, mbështeti dorën mbi trungun e tij të ngrohtë nga dielli i pasdites dhe mbylli zyt për një çast. Nëpër kapakët e mbyllura ndjente lehjen e dritës që kalonte nëpër degët e larta, si valë të ngrohta që i kalonin mbi fytyrë her pas here. Frymarrja e tij u ngadalsua. Mendjet u qetësuan pak, si uji një liçeni kur era pushon dhe sipërfaqja bëhet pasqyrë. Nga larg dëgjohej tingulli i ujit, një lum i vogël ndoshta, ose një përrye që zbriste nëpër gur të çuditshëm. Tingulli ishte i vazhdueshëm dhe i butë, si një këngë e vjetër pa fjalë, si ajo lloj melodie që e dëgjon dhe nuk e kujton dot kurrë, por e ndjen se e ke njohur gjithmonë. Eltoni hapi zyt dhe u drejtua drejt atij tingulli, sepse diçka brenda tij e tërhiqte atje, jo ngutja, jo kurioziteti i zakonshëm, por një tërheqje e qetë, si ajo e baticës. Pylli u bë më i dendur ndërsa avanconte. Pemët rriteshin pranë njëra tjetrës, duke krijuar mbi kokë një tendë të gjelbër nëpër të cilën drita e diellit depërtonte vetëm në gjuhë të holla e argjente. Toka nën këmbë ishte e mbuluar me gjethe të vjetra dhe mushk të butë, dhe çdo hap i Eltonit zhdukej brenda saj pa lënë tingull. Kishte diçka magjike në atë heshtje, diçka që i jepte ndjesinë se po ecte brenda një ëndre. Ndërsa ecte, vuri re se pemët kishin filluar të ndryshonin. Bredët i kishin lënë vendin lisave të mëdhenj, trungut e të cilve rriteshin lakuar si duar të shtrira drejt qiellit. Gjethet e tyre ishin të errta dhe të shkëlqyera, dhe kur era i prekte, zhëtonin me një zhurmë të butë si shiu i lehtë mbi qati. Pranë rrënjëve të lisave të vjetër, rriteshin lule të vogla të verdha dhe vjollce, pa emër të njohur, si zbukurime të harruara të dikujt që kishte kaluar para shumë kohe. Eltoni u ndal pak pranë rrënjës madhe të lisit, duke vendosur çantën e tij mënas. Hapi xhepin e vogël të jashtëm dhe nxori një shishe me ujë të ftohtë. Gëllënqja e parë ishte si një shpëtim i vogël. Freskia e ujit zbriti nëpër gryk dhe i dha ndjesinë e një fillimi të ri. Pastaj e mbylloi shishen, e vendosi me kujdes mënas dhe mbeti i ulur, duke vështruar mes pemëve. Drita po ndryshonte. Dielli kishte kaluar tashmë pikën e tij të lartë dhe po ulej dal ngadal,
duke kthyer ngjyrën e pyllit nga e gjelbra e ndritshme në diçka më të ngrohtë, të artë dhe të hijshme. Hijet u bën më të gjate, duke u zgjatur në dyshemen e pyllit si gishta të hollë, dhe mes atyre hijeve e dritave, gjithçka dukej pak e ëndruar, pak e larg nga bota e zakonshme. Në atë çast, Eltoni ndjeu për herë të parë pas shumë kohësh se gjithçka ishte mirë. Jo vetëm mirë, por vërtet e qetë, vërtet e plot. Kjo ndjesi erdhi pa paralajmërim dhe pa arsye të veçantë, si një dritë e lehtë që ndizet brenda gjoksit. Ishte ajo lloj paqeje që nuk bihet dhe nuk kërkohet. Ajo gjendet, rastësisht, kur njeriu heq dorë nga të gjitha kërkesat dhe thjesht qëndron. Pereu e gjeti pak më vonë, pas një kthese të lehtë të rrugës, midis dy shkëmbinjve të lulëzuar me myshk. Ishte më i madh nga sa kishte menduar, gati një lum i vogël, me ujë të pastër si qelçi, të cilit mund t'i shihje çdo gur në fund. Gurët ishin të rrumbullakët dhe me ngjyra të ndryshme, të bardhë, gri, pak vjollc, pak të verdhë, dhe uji i kalonte mbi ta duke lozur, duke krijuar spirale dhe valëzime të vogla, si piktura që ndryshonin çdo sekond. Elton u ul buz perreut dhe hequr këpucët. Vendosi këmbët brenda ujit dhe freskia i menjëhershme e ujit të ftohtë i kaloi nëpër nervat si elektricitet i butë. Mbajti frymën për një çast, pastaj e lëshoi ngadalë, duke lejuar trupin të mësohet me të ftohtin, të pranoj atë ndjesi. Pas pak çashtesh, freskia u bë kënaqësi e pastër, një kënaqësi që nuk kishte nevojë për asnjë fjalë përshkruese. Uji bënte zhurmën e vet të vazhdueshme, jo monotone, por të gjallë dhe të larmishme. Herë ishte si cicërim e vogël kur kalonte nëpër gur të vegjël, herë si zë i thellë kur derdhej mbi ndonjë shkëmb të madh. Kombinimi i atyre tingujve krijonte një muzikë natyrore që nuk kishte fillim dhe mbarim, muzikë që nuk kërkonte vëmendje, por qëndronte aty, si prani e besueshme. Ndërsa rinte ulur buz perreut, Elton vuri re një pulbardh që po ecte nëpër gur në anën tjetër të ujit. Zogu ishte i vogël dhe me ngjyrë gri të çelët, dhe ecte me hapa të sigurt e shpejta, duke i fundosur her pas here kokën në ujë dhe e nxirrur sërish, pa ndonjë gjuti, pa ndonjë qëllim të dukshëm. Thjesht ecte, thjesht ishte aty. Pulbardha nuk e vuri re Eltonin, ose ndoshta e vuri re, por nuk u shqetësua. Vazhdoi ecjen e saj të qetë nëpër perreu dhe Elton e ndoqi me sy pa lëvizur, pa bërë zë, duke admiruar atë qenie të vogël që jetonte tërësisht brenda çastit të saj. Nuk kishte ankthte ajo pulbardh, nuk kishte shpejtësime, nuk kishte shqetësime të nesërmes. Kishte vetëm ujin, gurët dhe ecjen e qetë. Dielli po zbriste tutje nëpër qiell dhe drita e tij kalonte tani nëpër pemët e bregut të perreut, duke ndriçuar sipërfaqen e ujit me grimca të artë. Çdo valëzim i vogël reflektonte dritën, duke krijuar shkëndija të vogla argjënde dhe të arta që ndezeshin dhe shuheshin pa ndalesë, si yjet e vegjël të zgjuar brenda ujit. Ishte bukuri e thjeshtë, por e pambesueshme. Bukuri pa pretendim, pa performancë. Elton mendoi atëherë se kishte kaluar shumë kohë duke shikuar bukuri artificiale, bukuritë e ekraneve, të fotografive të retushuara, të filmave me muzikë të shtuar, dhe kishte harruar fare ekzistencën e kësaj bukurie të lirë, të papaguar, të pacensuruar. Kjo bukuri nuk të çonte askund, nuk kërkonte asnjë gjë prej teje, nuk pritej të reagonte me ndonjë shenjë miratimi. Thjesht ishte. Ngadala ai ndërtoi pak duar mënjan, duke i mbështetur mbi jetë dhe mbyllur syt. Tingulli i perreut mbante, ende, vazhdueshëm, magjepse. Era e lehtë që vinte nga lumi i preku fytyrën si prekja e lehtë e gishtave, e ftohtë, e butë dhe e kalimshme. Nga sipër dikur, dëgjohej tingulli i ndonjë zogu, jo cicërim, por diçka midis fishkëllimës dhe këngës, melodi e shkurtër dhe pastaj heshtje, pastaj sërish melodi. Ishte një simfoni e thjeshtë, pa emërtim, pa dirigjent, por ndoshta pikërisht prandaj ishte aq e fuqishme, sepse nuk kishte nevojë për emërtim.
Pas ca qashtesh, Elton vuri këpucët sërisht dhe u ngrit. Hëna po bëhej e dukshme tashma, e zbehtë dhe e largët, e ndoshta dielli nuk kishte zënë akoma pas malit. Qielli kishte marrë ngjyrën e mesit midis ditës dhe natës, atë ngjyrë roz vjollc të mrekullueshme që ekziston vetëm për pak minuta çdo mbrëmje dhe nuk mund të kapturet plotësisht as me fjalë, as me ngjyra. Rruga vazhdonte tutje në përpyll dhe Elton e ndoqi pa menduar shumë. Kishte mësuar tashmë të mos pyeste se ku çonte, të mos llogariste sa kohë do t'i duhej të ecte, të mos planifikonte. Rruga çonte kudo çonte dhe ai do të gjente vendin e duhur kur të vinte koha. Kjo ishte një mënyrë e re të menduari për të, e mësuarit e besimit. Pylli gradualisht filloi të hapej. Pemët u bën më të rralla dhe ndërmjet tyre filluan të dukeshin copa qielli. Tani po skuqej në perëndim, me ngjyra portokalli dhe të kuqe, që bënin kontrast të mrekullueshëm me errësirën e gjelbër të degëve. Bari nën këmbë u bën më i lartë dhe më i butë, dhe mes barit rriteshin lule të verdha dhe portokalli, të çelura drejt mbetjes së fundit të dritës. Nga arku i fundit të pemëve, u shfaq papritmas pamja e një fushe të gjerë. Elton u ndal në buzë të pyllit dhe bëri frym thellë. Fusha shtrihej para tij si një det i gjelbër i qetë, e mbuluar me barë të gjatë që dridhej butë me erën, dhe në skajin e largët të fushës, aty ku bari takonte qiellin, qëndronte një fshat i vogël, disa shtëpi me mure të guri dhe çati të kuqe, me dritaret e tyre të ndezura me dritën e artë të brendshme. Ai fshat i vogël, i shikuar nga kjo largësi, ishte si një pikturë, ose më mirë si kujtema nga dikur, kujtema të stinove të fëmijërisë, kur gjithçka ishte e qetë dhe e sigurt dhe e plot. Shtëpitë e vogla me oxhake nga të cilët dilte dum i bardh, pemët e mollës buzë rrugicave, kopshtet e mbyllura pas mureve të ulta. Ishte pamje e homësisë. Elton filloi të ecte në përfush drejt fshatit. Bari i gjatë i prekte duart e ulura ndërsa ecte, dhe ndihej si mjekim, ato gishta të gjelbër dhe të butë që preknin duart her pas here, pa ndonjë qëllim, pa përpiqje. Insistuar, pa qëndruar. Pas çdo hapi, edhe shpjegimi i plot i ditës mbeti prapa. Ankthet, shpejtimet, ato zëra të brendshëm që nuk pushonin. Mbeti vetëm ecja. Ndërkohë, qielli po mbushej me ngjyra të reja. Portokalliu ishte zbutur në roz, dhe rozja tashmë po i linte vendin dhunshërisht violetit të darkës. Yjet e parë u shfaqën, jo shumë ende, por 2-3 yje të mëdhenj që bën paraqitjen e tyre duke ndezur njëri pas tjetrit, si fener të vegjël larg mbi det. Dhe hëna, tani e plot dhe e bardh, kishte marrë lartësinë e saj dhe shkëlqente qartë mbi fushë. Në atë dritë të hënës, fusha mori pamje tjetër. Bari i gjatë kishte shkëlqim argjend dhe hijet e gjata të pemëve të ralla në përfush vizatonin rreshta të errta mbi të bardhën e argjendët. Ishte peizazh i ëndrrës, i bukur dhe i pazakont, dhe Elton ecte nëpërmes tij me ndjesinë e dikujt që e di se është duke ëndëruar, por nuk dëshiron të zgjohet. Kur arriti tek porta e fshatit, një portë e vjetër druri midis 2 mureve guri, vuri re se rruga e ngushtë brenda fshatit ishte e shtruar me kaldrëm të vjetër, gur të vegjël të rrumbullakosur gri dhe kafe. Rrugica ecte nëpërmes shtëpive si përrua, duke u kthyer her djaftas, her majtas, duke kaluar pranë mureve të vjetra dhe kopshetëve të heshtura. Nuk kishte njëri jashtë. Fshatarët ndoshta ishin brenda shtëpive të tyre, duke ngrënë darkën e zakonshme, duke dëgjuar zërat e njohur të shtëpisë. Nga ndonjë dritare e hapur, dilte ere ushqimit, buke sapo pjekur, diçka me perime dhe barishte. Elton frymoi atë erë dhe gjoksi i tij u ngroh menjëherë. Ishte ere shtëpisë, ere kujdesit, ere dashurisë e shprehur nëpërmjet ushqimit të bërë me duart e dikujt. Në fund të rrugicës, Elton gjeti një bunar të vjetër guri. Kishte një kovë druri të varrur me zinxhir
dhe uji brënda bymerit shkëlqente i errët dhe misterioz në dritën e hënës. Ai u ul mbi murin e ngushtë të bunarit dhe shikoi poshtë. Reflektimi i tij ishte i paqartë, vetëm hijeshat e fytyrës, konturet, e pak shkëlqimi syve. Por ishte gjithçka ai, njeriu i lodhur, njeriu që kishte ardhur deri këtu, duke ndjekur dëshirën e heshtur për paqe. Pranë bunarit, rritej një mënes i vjetër, e kishte vënë re vetëm tani, trungut i të cilit ishte i mbërthyer rreth murit të bunarit, sikur i dy kishin mbajtur njëri tjetrin gjatë gjithë viteve. Gjethet e mënesit ishin pa ngjyrë në dritën e hënës, por forma e tyre ishte e njohur dhe e qetë. Nga degët e larta, varej ende ndonjë frut i vonuar, jo të mbartur, por i harruar, dhe tani i tharë pak dhe i të kërruar, por ende i ngjitur me degën me besnikëri. Elton u shtrëngua pak mbi murin e bunarit dhe mendoi. Jo mendoi me shqetësim, jo mendoi me plan, por mendoi si ai lloj mendimi të qetë, kur mendja fillon të rregullohet vetë, kur mendimet vinë e shkojnë si ret pa ndaluar kund. Mendoi për njerëzit që donte, dhe në ndërmend i kaluan fytyrat e tyre ngrohtas. Mendoi për vendet ku kishte ardhur dhe nuk i kishte vërejtur plotësisht. Mendoi për gjërat e vogla që i kishin dhënë gëzim dhe që i kishte harruar nën presionin e gjërave të mëdha. Pastaj pushoi së menduari. Ishte si ta mbyllej sirtarin e fundit dhe ta lësh bosh dhomën. Ajo boshllëk brenda mendjes ishte e këndshme, jo të frikshme, por e gjerë, si hapësira e hapur mes dy maleve. Brenda asaj boshllëku, gjërat filluan të ndihen me ngjyra më të forta. Freskia e ajrit të natës, zëri i largët i ndonjë kukuvjake, fortësia e gurit të bunarit në duart e tij. Erdhi mosha e natës, dhe me të, qielli u mbush me yje. Elton e ngriti kokën dhe mbeti me gojë hapur. Këtu, larg qytetit, yjet ishin si nuk i kishte verë këre, aq shumë dhe aq të ndritshëm, sa qielli duke jo të zi, por i bardh, i mbuluar me shkëndija. Rruga qumshtore e ndante qiellin në dy. Ajo brezi turbulent dhe i shkëlqyer, si pluhurin e luleve mbi det, ishte mahnitse. Priti gjatë me kokën e ngritur, lën qiellin të hynte brenda tij, jo si informacion, jo si fotografi, por si ndjesi. Ajo madhështia, ajo hapësira e pafundme, ata miliona piksa drite, të gjitha ta ishin aty, edhe kur ai nuk i shikonte, edhe kur qyteti i tij i ndotur me drita artificiale i fshihte. Ekzistonin pa u shqetësuar as pak për të. Kjo mendim, çuditërisht, e qetësoi jashtëzakonisht. Ai ishte i vogël, shumë i vogël, dhe kjo nuk ishte diçka e tmerrshme. Ishte diçka lehtësuese, sepse nëse ishte aq i vogël, atëherë problemet e tij të mëdha ishin akoma më të vogla. Atëherë ato shqetësimet që dukej si mure të larta, ishin në fakt grimca pluhuri në atë qiell të pafund. U ngrit ngadalë nga bunari dhe vazhdoi të ecte nëpër rrugicë. Tani fshatarët kishin fikur shumicën e dritave dhe shtëpitë qëndronin si forma të errta me konture guri në dritën e hënës. Diku, një qen po flinte pranë pragut të një dere. Trupi i tij i gjatë shtrihej krejt i relaksuar, tithuri i tij i palosur nga tij. Dëgjonte hapat e Eltonit, por nuk lëvizi. Thjesht hapi njërin sy, e vuri re se nuk kishte rrezik dhe e mbyllt sërisht. Edhe qeni kishte mësuar të dallojë të keqen nga miqësia, dhe kjo mençuri e thjesht i dukej Eltonit si gjë e rrallë. Sa herë njerëzit nuk din ta bëjnë këtë gjë, të dallojnë rrezikun real nga ai imagjinar dhe të flenë paqësim kur nuk ka asgjë me të cilën duhet të shqetësohen. Elton gjeti vendnajtën e tij të natës pak më tutje, një shtëpi të vogël me mure guri dhe dyer të vjetra druri, të cilën e kishte rezervuar para shumë ditësh, por nuk besoi kurrë se do ta gjente aq bukur. Pronari kishte lënë Chelsin në një gur buz deres, siç ishin rënë dakord,
dhe kur Elton e ktheu Chelsin brenda braskës, dera u hap me një kërci të butë dhe të njohur. Brenda shtëpisë, ajri ishte i ngrohtë dhe i qetë. Diku, Zat Ndredanja kishte lënë disa thëngënj të ndezur dhe erë druri të djegur mbushte dhomën e vogël. Kishte një dhomë gjumi me një krevat të veshur me çarshafe të bardha të lyera, një tryez druri me 2 karrige pranë dritares, dhe në mur ishte varur një pasqyrë e vogël rumbullakte dhe disa piktura me peizazhe të thjeshta, male, liqene, fusha. Elton vendosi çantën e tij mbi karrige dhe u afrua dritares. Sipas rrugicës, hëna shkëlqente drejt për drejt, dhe drita e saj e zbehtë hyri brenda dhomës si ujë, duke mbuluar gjithçka me argjend. Silueta e pemëve të jashtme hidhte hije të gjata mbi dyshemenë e drurit të vjetër, dhe ato hije lëviznin butë sa herë era trazonte degët jashtë. Ai hapi pak dritaren dhe ajri i natës hyri brenda, i freskët dhe i parfumuar me erën e barit të fushës dhe të pyllit të afërt. Shtrihu krahët dhe frymoi thellë, duke mbushur mushkrit deri në fund, duke mbajtur pak, pastaj lëshuar ngadalë. 3 herë e bëri këtë gjë, dhe pas herës së tretë, ndjeni trupin duke rënë poshtë, jo fizikisht, por ndjesia e ngurtësisë që mbante gjithë ditën filloi të shpërbëhej si akull në ndjell. Ëndërimi u bë më i thellë ngadalë. Rruga e pyllit u shndërrua brenda mendjes së tij nga diçka e kujtuar në diçka të jetuar sërish. Dhe tani hapat e tij mbi atë rrugë ishin pa peshë, si notimi ngadalt në ujë. Pemët ishin më të larta, ku dola e tyre arrinte ret, dhe në përdegët e tyre fluturonin zogjë me ngjyrë të artë që nuk i kishte parë kurrë në jetën e zgjuar. Pylli i ëndrrës kishte aromën e pyllit të vërtet, atë kombinim të pakrahasueshëm të dheut, myskut, rrëshirës dhe ajrit të pastër, dhe kjo aromë e thellë e mbylli syt akoma më mirë, e çoi akoma më thellë brenda vetes. Çdo frymarrje hynte e mbushur me atë aromë, dhe çdo frymarrje dilte duke marrë me vete pak nga tensioni i mbetur, pak nga lodhja, pak nga peshat e padukshme që njeriu mbledh pa e ditur gjatë ditës. Brenda ëndrrës, Elton erdhi tek një liçen. Nuk e kishte planifikuar, rruga e pyllit thjesht e kishte çuar atje. Si zakonisht, rrugët e mira çojnë ku duhet pa pyetur. Liçeni ishte i qetë dhe i pa fund sa mund ta shihte syri. Sipërfaqja e tij ishte pasqyrë përsosur e qiellit të natës, me yjet e pasqyruar aq qartë sa dukej se po shikoje 2 qiejt njëherësh, njërin lart dhe njërin poshtë, dhe ti ishe midis tyre. Buz liçenit rriteshin shelgje, pemë me degë të gjata dhe të lakuara që zbrismin deri tek uji, duke u prerë butë me sipërfaqen e tij, si gishta që prekin pasqyrën. Gjethet e shelgjeve ishin të holla dhe të gjata, dhe kur era i lëviste, bënin tingullin e tyre karakteristik. Jo zhurmë, por diçka midis frymmarrjeje dhe gjemimes, diçka që ngjante me fjalë të thuara shumë butë, shumë larg. Elton u ul buz liçenit, mbi një gur të madh dhe të sheshtë që ishte sa duhet i ngrohtë nga dita e kaluar. Preku me gishtat sipërfaqen e ujit, aq lehtë sa vetëm majat e gishtave u njomën, dhe unazat e vogla u zgjeruan duke larguar reflektimin e yjeve dhe duke e trazuar e rivendosur me çdo pulsim. Ujit i kishte aromën e gjelbërimit të thellë, aromë e barit ujor, e algave të gjelbra, e gurit e lagur. Ishte aromë e lashtë, aromë e ujit që ka qenë këtu para se njeriu të ndërtoi qytetin e tij të parë, dhe do t'jetë këtu edhe pas tij. Kjo ndërgjegjshmëri e kohës, jo të frikshme, por e qetësueshme, e bëri Eltonin të ndihej si grimcë e vogël brenda diçkaje shumë më të madhe dhe shumë më të bukur. Nga larg, mbi malin e tejme, filloi të dukej drita e parë e agrimit, jo ende diell, por ajo paroje zbehtë dhe e qelet, që paraprin diellin, ajo dritë e pavendosur midis natës dhe ditës, kur qielli nuk di akoma çfarë ngjyre të marrë. Ishte ngjyrë e bukur,
tepër e vështirë për t'u emërtuar. Pak roz, pak gri, pak ari, pak i bardh. Ngjyrë e çastit. Nëpër atë dritë, sipërfaqja e liçenit mori pamje tjetër. Yjet e pasqyruar u zbehan ngadalë, dhe në vendin e tyre erdhi ajo ndriçim i butë dhe i difuzuar, që ngjante si brenda liçenit po ndizej diçka. Ishte bukuri e mahnitshme dhe e heshtur, dhe Elton e vëzhgoi pa lëvizur, pa folur, duke i lejuar vetes të jetë vetëm sy dhe ndjesi. Nga bregu i kundërt i liçenit, dal ngadal u dukën silueta të dy shpendëve të mëdhenj duke notuar. Ishin ndoshta millza të ujit ose ndonjë lloj pate i vegël, shpend të bardh me qafë të gjatë dhe lëvizje të dinjitetshme, të ngadalta. Notimi i tyre linte pas dy gjurmë vëje mbi sipërfaqen e qetë, gjurmë që zgjeroheshin dhe zhdukeshin ngadalë, si fjalë të shkruara mbi ujë. Ëndërimi u bë më i thellë ngadalë. Rruga e pyllit u shndërrua brenda mendjes së tij, nga diçka e kujtuar në diçka të jetuar sërish. Dhe tani hapat e tij mbi atë rrugë ishin pa peshë, si notimi i ngadalt nëpër ujë. Pemët ishin më të larta, ku dola e tyre arrinte ret, dhe nëpër degët e tyre fluturonin zogjë me ngjyrë të artë, që nuk i kishte parë kurrë në jetën e zgjuar. Pylli i ëndrrës kishte aromën e pyllit të vërtet, atë kombinim të pakrahasueshëm të dheut, myskut, rrëshirës dhe ajrit të pastër, dhe kjo aromë e thellë e mbylli syt akoma më mirë, e çoi akoma më thellë brenda vetes. Çdo frymarrje hynte e mbushur me atë aromë, dhe çdo frymarrje dilte duke marrë me vete pak nga tensioni i mbetur, pak nga lodhja, pak nga peshat e padukshme që njeriu mbledh pa e ditur gjatë ditës. Brenda ëndrrës, Elton erdhi tek një liçen. Nuk e kishte planifikuar, rruga e pyllit thjesht e kishte çuar atje. Si zakonisht, rrugët e mira çojnë ku duhet pa pyetur. Liçeni ishte i qetë dhe i pafund sa mund ta shihte syri. Sipërfaqja e tij ishte pasqyre përsosur e qiellit të natës, me yjet e pasqyruar aq qartë sa dukej se po shikoje dy qiejt njëherësh, njërin lart dhe njërin poshtë, dhe ti ishe midis tyre. Buzë liçenit rriteshin shelgje, pemë me degë të gjata dhe të lakuara që zbrismin deri tek uji, duke u prerë butë me sipërfaqen e tij, si gishta që prekin pasqyrën. Gjethet e shelgjeve ishin të holla dhe të gjata, dhe kur era i lëviste, bënin tingullin e tyre karakteristik. Jo zhurmë, por diçka midis frymëmarrjeje dhe gjemimes, diçka që ngjante me fjalë të thuara shumë butë, shumë larg. Elton ul buzë liçenit, mbi një gur të madh dhe të sheshtë që ishte sa duhet i ngrohtë nga dita e kaluar. Preku me gishtat sipërfaqen e ujit, aq lehtë sa vetëm majat e gishtave u njomën, dhe unazat e vogla u zgjeruan duke larguar reflektimin e yjeve, dhe duke e trazuar e rivendosur me çdo pulsim. Ujit i kishte aromën e gjelbërimit të thellë, aromë e barit ujor, e algave të gjelbra, e gurit e lagur. Ishte aromë e lashtë, aromë e ujit që ka qenë këtu para se njeriu të ndërtoi qytetin e tij të parë, dhe do të jetë këtu edhe pas tij. Kjo ndërgjegjshmëri e kohës, jo të frikshme, por e qetësueshme, e bëri Eltonin të ndihej si grimcë e vogli brenda diçkaje shumë më të madhe dhe shumë më të bukur. Nga larg, mbi malin e tejme, filloi të dukej drita e parë e agrimit, jo ende diell, por ajo paroje zbeht dhe e qelet që paraprin diellin. Ajo dritë e pavendosur midis natës dhe ditës, kur qielli nuk di akoma çfarë ngjyre të marrë. Ishte ngjyrë e bukur, tepër e vështirë për t'u emërtuar. Pak roz, pak gri, pak ari, pak i bardh, ngjyrë e çastit. Nëpër atë dritë, sipërfaqja e liçenit mori pamje tjetër. Yjet e pasqyruar u zbehan ngadalë, dhe në vendin e tyre erdhi ajo ndriçim i butë dhe i difuzuar, që ngjante si brenda liçenit po ndizej diçka. Ishte bukuri e mahnitshme dhe e heshtur, dhe Elton e vëzhgoi pa lëvizur, pa folur, duke i lejuar vetes të jetë vetëm sy dhe ndjesi. Nga bregu i kundërt i liçenit,
Dal nga dal u dukën silueta të dy shpendëve të mëdhenj duke notuar. Ishin ndoshta millza të ujit ose ndonjë lloj pate i vegël, shpend të bardhë me qafë të gjatë dhe lëvizje të dinjitetshme, të ngadalta. Notimi i tyre linte pas dy gjurmë vëje mbi sipërfaqen e qetë, gjurmë që zgjeroheshin dhe zhdukeshin ngadal, si fjalë të shkruara mbi ujë. Eltoni i ndoqi me sy ata shpend duke notuar në përliqen, pa nxitim, pa drejtim të veçantë, thjesht duke lëvizur sepse lëvizja ishte e tyre, dhe liqeni ishte i tyre, e gjithë kjo botë e qetë e agimit ishte e tyre. Kishte diçka kaq të qetë dhe kaq madhështore njëkohësisht tek ata, ajo kombinimi rrallë i forcës dhe butësisë, i peshës dhe lehtësisë. Mendja e Eltonit ishte gati e zbrazur tani, nuk i mbante asnjë shqetësim, asnjë listë punesh, asnjë pyetje e papërgjigjur. Kishte vetëm liqenin, shpendët, dritën e agimit dhe ndjesinë e thellë të pranisë në atë çast. Ishte aty plotësisht, jo me një pjesë të vetes, siç ndodh zakonisht kur njeriu është fizikisht kundër, por mendirisht gjetkë, por plotësisht, tërësisht, me të gjitha shqisat dhe me të gjithë veten. Agimi erdhi ngadalë, siç vjen gjithmonë kur e pret, jo me shpejtësi, jo me fanfar, por me atë qetësi të madhe të dritës që zgjohet. Qielli kaloi nëpër të gjitha ngjyrat e mundshme, nga i zinj, tek gri, tek vjollc i zbekt, tek roz, tek portokalli i butë, tek ari i ndritshëm, dhe me çdo ndryshim ngjyre, bota rreth liqenit merrte pamje të re dhe të ndryshme. Pemët e bregut u dalluan nga errësira si silueta, pastaj si forma me ngjyrë, pastaj si pemë të plota me gjelbërim të freskët dhe lëvizje të lehtë. Çdo gjë që ishte qenë e errët u bë e dukshme ngadalë, si fotografia që zhvillohet, dhe bukuria që zbulohej gjatë asaj zhvillimi ishte e dyfisht, e vetë gjërave dhe e procesit të zbulimit. Eltoni ndjeu ftohtësinë e mëngjesit, ata ftohtësi të veçantë dhe shëndetshme që ka ora para lindjes së diellit, kur ajri është pastërtia e vet dhe çdo frymëmarrje ndihet si larje e mushkrive. Mblidhte pak kapërcen dhe rriste krahët mbi gjunjë, duke parë si drita vinte ngadalë. Nuk ishte e ftohtë e bezdisshme, ishte e ftohtë e gjallëruese, ajo lloj ftohjeje që të kujton se je i gjallë dhe se trupi yt funksionon dhe se jeta është diçka e prekshme dhe e vërtetë. Bukuria e agimit ishte shoqëruese dhe jo imponuese. Nuk të thoshte, shih, jam i bukur, thjesht shpaloste veten ngadalë dhe të linde të zgjidhte sa prej saj do të shikonte. Eltoni zgjodhi të shikonte gjithçka. Zogjt filluan të zgjohen. I pari ishte tingullimi i një cicërimi të vetmuar nga bregu kundërt, i lartë dhe e shprehtë, si alarmi i pari ditës. Pastaj u shtuan të tjerë, njëri pas tjetrit, duke krijuar pak nga pak atë kohë të mëngjesit që dim dhe njohim, por kur nuk e dëgjojmë mjaftueshëm. Cicërimet, fishkëllimet, tingullimet e çuditshme dhe melodike, të gjitha bashkë krijonin muzikën e mëngjesit, muzikë që nuk i ndërhyn, por mbush hapësirën në për mënyrë të mrekullueshme. Mbi liqen, mjegull e holl kishte lindur gjatë natës, dhe tani qëndronte si perde diafane mbi ujë, jo të dendur sa të fshinte gjithçka, por mjaftueshëm e pranishme sa të ndante botën e mëngjesit në dy shtresa, atë poshtë, të ujit dhe gurit dhe bregut, dhe atë lartë, të pemëve, të qiellit dhe dritës. Shpendët e bardhë notonin ende, tani nëpër atë mjegull të holl, dhe dukeshin si ëndra brenda ëndre. Me dritën e parë të diellit, vetëm rrezet e para që kapën majat e maleve, Eltoni u ngrit ngadalë nga guri i tij buzliqenit. Trupi ishte i ngurt pak nga qëndrimi i gjatë, por që ngurtësi e kënaqshme, ngurtësi e qetësisë. Shtreqi krahët lart, ngjesh degës lart dhe dëgjoi